Këtë fundjavë është çelur zyrtarisht me një sër aktivitetesh kulturore artistike sezoni veror në bregdetin e Semanit dhe të Darzezës. Darzeza dhe Semani janë dy porta shumë të rëndësishme për zhvillimin e turizmit të bashkisë sonë drejt Adriatikut. Vitet e fundit në fakt ka marrë një rëndësi edhe Pishporua dhe ajo që ka mbetet në strategjin tonë është duan të avim dhe një port të katërt që është pjesa e Hasturkasi. Dy janë shtyllat e zhvillimit tonë ekonomik, bujësia dhe turizmi. Nëse në bujësi gjërat po ecin me ritmin e dur dhe ndrejtimin e dur, pa dyshim që turizmi në fjerë është ende në hapat e para të ngadalë, do të thoshja. Bashkia premton kushte më të mira për akomodim. Dhe besoj dhe shpresoj që ndofta në muajt në vijim do të kemi diçka konkrete në zhvillimin e kësaj zone. Bëhet fjalë për komplekse shumë të mëdha turistike, të cilat do të kemë brënda vetës pothuajse të gjitha, që nga vilat, që nga mjediset sportive, mjediset arktuse, pjesa infrastrukturës dhe këshume ratë. Dhe besoj që ajo do të hapi një faqe totalisht të re, jo vetëm për Fierin, por edhe për gjithë zonën, dhe pa dyshim do të filloj të akthej këtë pjesë të Adriatikut në një pol shumë të rëndësishëm të zhvillimit të turizmit në Shqipëri. Zhvillimi i zonave bregdetare do të jetë në funksion të plot të paketës turistike që ofron Fieri së bashku me turizmin arkeologjik.